Kryeministri dhe Presidenti i Shqipërisë urojnë Kosovën për zgjedhjet e suksesshme parlamentare të mbajtura këtë të diel. Me anë të një postimi nëpërmjet rrjetit social Twitter, Rama uron Albin Kurtin për rezultatin më të mirë, si dhe nuk lë pa përmendur as partitë të tjera, duke uruar LDK-n për rezultatin e dytë më të mirë dhe PDK-n për pranim të rezultatit. Urime Kosovës për zgjedhjet e suksesshme parlamentare, urime vetëvendosjes e Albin Kurti për rezultatin më të mirë, urime LDK e Vjosa Osmanit për rezultatin e dytë më të mirë, urime PDK e Kadri Veseli për pranimin shëmbullor të rezultatit, sa më mbar dita e re për Kosovën. Dërsa Meta u shpreh se Kosova tregoi një shembull të demokracisë në rritje në një rajon që ende vua nga autoritarizmi dhe pamundësia e zgjedhjeve të rësishtë lira. Zgjedhjet e djeshme në Kosovë një shembull i shkëlqyri funksionimit të demokracisë dhe i besimit të demokracia dhe vota e lirë. Urime qytetarëve të Kosovës dhe klasës politike që i treguan mbar botës se shteti i Kosovës është jo vetëm tërësisht funksional, por edhe një shembull i demokracisë në rritje në një rajon që ende vuan nga autoritarizmi dhe pamundësia e zgjedhjeve tërësisht të lira, si ato që e gjithë bota ndoqi dje në Kosovë. Edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka uruar fituesit e zgjedhjeve në Kosovë, për të cilat thekson se japin garanci për ecjen përpara të Kosovës, por një herash janë dëshmi para botës se Kosova është një demokraci funksionuese dhe si meriton sa më parë vendin dhe rolin e saj në të gjithë institucione dhe procese ndërkombëtare. Me një mesazh në faqen e tij në Facebook, Basha shkruan se populli i Kosovës votoi për ndryshimin, duke mandatuar opozitën për të udhëhequr në rrugën e transformimit ekonomik dhe integrimin euroatlantik.